unë që më ka kuptoj vëlla, që më ka marrë vesh. Prandaj, po i thëmë Albin Kurtit, letër a vëlla. Serbia ka një 20 vjetë, nuk isha pas që edhe Albin Kurtit me një rrugën e atyne që unë s'po kam qef një përmenen. Prandaj nuk është mirë ai mu sill në këtë mënyrë. Unë e di që është fushat, e kuptoj fushatën, po vërtet kjo po më bën muni tepër këtë sepse ai vërtet ka fillu me mu, nuk është hera po që merret me mu, nuk e di çfarë frikë ka ai, nuk e di çfarë qëllimi ka ai. Unë e di që ajo është edhe mashtrus, edhe një farrance, edhe kjo vërtet nuk i bën ne rafatina, sepse policia, se kur ka ndodhur rasti policia domthon të ardhe ka marrë kamerat në pumpën e benzinit ku unë kam dalë prej saj dhe e kam verifikuar që kështu domthon vetëm nëse ai domthon ka frikë nga vetvetja, sepse unë lidhje me atë rast nuk kam. E vërtet është që ai ka qenë në eskort dhe unë kam dalë prej pumpës benzinit. Domthon janë kamerat, ekzistojnë kamerat, prandaj nuk është mirë ai mu sill në këtë mënyrë. Unë e di që është fushat, e kuptoj fushatën, po vërtet kjo po më bën muni tepër këtë sepse ai vërtet ka fillu me mu, nuk është hera parë që merret me mu, nuk e di çfarë frikë ka ai, nuk e di çfarë qëllimi ka ai, po miza me më hongër. Unë dhe familja jam kemi adresuar te Albin Kurti. Tash privatisht unë me siguri që kam e kërku domthonjë që të merrem me të. Privatisht. Ai unë lidhje me atë pjesë nuk kam. Nuk i ka hije një kryeministri me shpif, me rrej, me thonë gjërat e pavërteta. Çfarë kuptimi po thoni privatisht, pra përmes padive, në organe po edhe padive, natyrisht padive. Sepse kjo vërtet është e patërueshme. Pse po ai edhe në rastin kur ka ndodhur në Skënderaj, me misi speciale, me kërcënimet ndaj policisë, unë që më ka kuptoj vëlla, që më ka marrë vesh. Prandaj, po i thëmë Albin Kurtit, letër a vëlla. Serbia ka një 20 vjetë, nuk isha pas që edhe Albin Kurtit me një rrugën e atyne që unë s'po kam qef mja përmenen. Okej, vetëm një detaj, zoti Lushtaku. A ka pas ndeshje mes veturës juaj dhe eskortës, apo thjesht ka qenë një dalje pa kujdesshme, siç po përshkruani? Jo, as dalje pa kujdesshme, se janë kamerat o vëlla. Janë kamerat, sepse ai zonja Albonena Haxhiu ka akuzu domthon po atë ditë. Edhe policia i kanë marrë kamerat edhe i ka dërgu në prokurori.